Përshëndetje të nderuar shikues, jemi në emisionin Këndi i Librit dhe për sot kam të ftuar mysafirin e ditës, profesoreshën e gjuhës dhe të letërsisë shqiptare, veteranën e arsimit, veprimtarën e arsimit dhe shkrimtarën profesoreshën Merita Abazi. Profesoresh, mirë se erdhe, është kënaqësi nder dhe privilegj që ju kem në emision dhe është ju falenderoj shumë që keni pranuar ftesën. Ju falemderoj edhe unë për ftesën dhe ju uroj një ditë të mbarë ty edhe tërë stafit të televizionit Arsat. Falemderoj shumë, besoj që në këtë bashkë bisedim kemi shumë për të folur, sepse ndajmë të njëjtin në profesion edhe është tereni joni që ne mund të flasim shumë gjëra bashkë. Por para se të fillojmë bashk bisedimin ton, mua më interesan, ose për para se të flasim pra për veprimtarinë tuaj letrare, për librat edhe për të gjitha aktivitetet që ju i realizoni në veprimtarinë tuaj, më interesan të di se çfarë e preokupon më së shumë dhe të lexoj Merita Abazin. Unë lexoj shumë. Në çdo aspekt, një vepër, një libër që më bie në dorë, lexoj. Dikur, kur nuk i kishim librat në gjuhën Shqipe, i lexoja në gjuhën Sërbo-Kroate. Sa jam e lumtur kur i gjeta librat e Balzakut në Shqip, Iluzionet e Humura, të i kam lexuar Izgubljen e Iluzije në Sërbo-Kroate, vile edhe në Macedonisht nuk ka pas. Edhe shumë veprat të tjera të Balzakut që i kam lexuar në Sërbo-Kroate, kroatisht e tani i kam marrë dhe i lexoj në Shqip, i rilexoj. Victor Hugo e rilexoj. Faktikisht unë jam më tepër adhuruese e klasikëve. I lexoj edhe këto të rinjët, me një letërsi shumë e bukur është duke u zhvilluar dhe duke u krijuar kohëve të fundit, mirë po klasiku është klasik. Kurën e kurës nuk je ki dorë për tjë. I pas keni përfshirë, pra, edhe nga letërsia botërore, edhe nga letërsia kombëtare, mendoj. Pas keni bojë një gërshetim shumë të bukur. Ju vetë personalisht mireni me shkrimi dhe keni, do më thanë, nga trajta të ndryshme keni shkruar. Qëfar trajton letërsia juaj? Letërsia i me trajton të gjitha, nga pak pri të gjitha lojeve të epikës. Tjeshtë, kur them ashtu, aty nisi me, epika nuk e ka poezi, me tregim me novella, tani veç, po kam nisur të shkruaj edhe një roman. Aty këtu rëfime nga më të ndryshmet, dhe pastaj kaloj në lirik, e lirikën e kam aty të pak me ndjenja, ku me të vërtet thellohesh edhe e shfrysh vetën me fjalët që derdhen si lumë. Ajo është poezia me të cilën mirem edhe sot në fillim e deri në ditët e sotme dhe edhe më thotë e shkruaj. Mirë po nuk është diçka që porositet, është diçka që për një herë është lind aty, varet se çfarë sheh syri dhe pastaj atë e përjeton shpirti dhe dalin fjalë. Shumë është mirë rëndësi. Se jesh poet është shumë interesant. Sa bukur, e filluat me lirikën, e përmendët lirikën, pra letërsia artistike ose gjithësisht thënë poezia dhe ju këtë gjë e bëni me një mjeshtri shumë të madhe, qoftë në shkrime, por qoftë edhe në interpretimin e poezive ose edhe të përallave në veçanti. Por une, duhet ju pyes pra në këndvështrimin tuaj, në pikpamjen tuaj letrare, si e cilësoni poezinë, ose qëfar është poezia me që ju keni shkruar pra përmblidhe të ndryshme me poezi? Poezia është me një fjalë artë, edhe atë arti shpirtit, arti ndjenjave, arti fantazisë, arti thjesht atë që e ndjen brenda në thellësi të unit të atë e ndjerish. Fjalë që nuk mund t'i thuash në mënyrë direkte, atë mundohesh t'a thuash me anë të ndihmësve të mi shumë figurave stilistike, mundohem të shpreh atë që e ndjej. A do t'jetë dashuri, a do t'jetë protest, a do t'jetë klithje, a do t'jetë pikëllim, a do t'jetë diçka tjetër, thjesht unë, ose do një urim, ose gëzim për do një fest kombëtare, sidomos, atë e shprehi në përmes fjalve, në përmes vargjeve, në përmes një
vargu, mund të them, poezia është këngë. Këngë, si këto që këndojnë, këngë, zbavitëse, mirë po, kënga e poezis është një, me të vërtet, qetësi psikike, qetësi shpirtërore, por pasi ta nxjerrësh atë. Zëri i shpirtit. Zëri i shpirtit. Ashtu siç e ka cilësuar edhe shkrimtari i rilindjes kombëtare, ose më mirë të themi Lëthkush Paradeci, që ka thënë se është mbretëresha e arteve, dhe ju e tha që po e njëjta, se është një gjë shumë e bukur, është një gjë intuitive, pra ndodh në spontanitet edhe më njëherë mendimet duhet të kalojnë në letër, për ndryshe nuk mund ta mishërojmë edhe poezien. Çfarë ju frymëzon, profesoresh, të shkruani? Më frymëzojnë aty për aty disa gjëra që ose më pëlqejnë, ose nuk më pëlqejnë, thjesht. Nga jeta ime e përditshme brenda familjare, është shumë në rregull, shumë bukur, kam nipa, dy nipa, kënaqe, mirë, po kur dal jashtë shoh disa gjëra që nuk më pëlqejnë. Janë veset dhe virtytet që i ka një njeri. Diku ku më pengon më tepër është veset ku ngatrohen me ndjenjat më të afërta familjare. Kur vllau me vëllan shikon fëllan me sy interesi. Motra e shikon po ashtu motrën me sy interesi. Dhe këtë gjë unë i kam trajtuar në punimet e mia, qoftë në prose, qoftë në poezi. Dhe nuk është vetëm ajo, është çështja e zilis, e lakmis, e interesit, është çështja e korrupsioni më pengon shumë. Ngjarjet që me të vërtet duhet të jenë, duhet dashuri edhe jo luftë. Thjesht kove të fundit shoh edhe më pengon fëmijët kur i shoh të përgjakur, të vrarë. Atëherë shumë më dhimbsen edhe beso. Në moment nuk mund të jam shumë e ndjeshme në këtë aspekt, edhe rrjedhin fjalët. Dua paqe, jo luft, mos i mbytni, mos i vitni lulet, ato janë lule fëmijët. Po janë ardhmëria e kombit, janë ardhmëria e njerëzimit. Thjesht nuk e di, lufta është një gjë që më të meron drejt të tregoj dhe e kam atë, këtë temë e kam edhe në shumë poezi të mia dhe në disa pjesë të prozave ku njeriu, nëse marim veç familja, si familje humbë, njeriu më të afërt, më të dashur, e humbë babane, e humbë vllajën, e humbë motrën, nanën, gjatë një shpërthimi të themi të një bombe apo të diçka e tjetër, kam parë shumë, kam parë, me të vërtet, në televizion, edhe gjatë luftës kur i kishim këtu në Maqedoni, edhe atëherë, ishte diçka shumë e tmerrshme. Po disa gjëra i kam nxjerr edhe në. E that me një tonalitet shumë emocionues, me një ngarkesë shumë emocionale, tek i shoh edhe lotët në sytë tuaj, pra është e rëndësishme të shkruhet për këto fenomene, sepse me fëmijët edhe njerëzit në përgjithësi në botë pra meritojnë në paqen, gjithashtu edhe ne thrasim për paqë dhe lumturinë në botë. Profesoresh, ju në veprimtarinë tuaj pra keni trajtuar poezinë mjaftueshmërisht mirë dhe e keni lëvruar atë në dimensione shumë të rëndësishme. Në librin e parë të botuar vjen pra me një përmbledhje poezish një titull shumë interesant, sa interesant aq është edhe sfidues për nga aspekti letrar, nëse themi është Imagjinata e Endacakës. Çfarë keni trajtuar në thelb në këtë vepër? Këtu kemi shumë tema interesante. Mirë po, këtë vepër, si vepër të parë, që më nxiti që të shkruaj, ishte mungesa që e ndjeje dhe sot e kësaj dite e bashkëshortit tim, Ymer Abazit, me të cilin kam kaluar një jetë shumë cilësore, 40 vjetë, dhe me të cilin kam, me të vërtet, si trashëgimi fëmijët që i kam pasurin më të madhe në botë dhe tani edhe nipat dhe besët. Librin ja kushtova ati. Një pjesë e librit janë poezit që në të gjallë nuk kam mundur ati ti t'ja tregoj, mi po, pasi se tani veç, kujtimet janë ato që më kanë detyruar,
të shkruaj, edhe thjesht janë kujtime të kohëve të bukura të kaluara, dashuria që sot e kësaj dite e kam. Thellë e kam në zemër, është një pjesë e kujtimeve shumë të bukura, të poezisë, të dashurisë erotike. Dhe pastaj, në libër janë edhe poezitë të tjera, që kanë të bëjnë me gjithashtu, kemi aty me të vërtet poezitë të klithjes, të protestës, u doqen gjallë në të tofë në spital, të sëmurit. Po autobuzat që u përplasën e ajo në Laskartë, edhe ato u doqen, e më diqen sa e në Bulgari, fëmi, familje të tëra që shkuan, edhe ato poezi kam aty thjesht si një protest kundër këtyre ngjarjeve, dhe pse ne çka mund të bëjmë përveç se vetëm të shkruajmë edhe të ngrejmë zërin në lidhje me këto. Janë poezi për festat tona kombëtare, janë poezi për autor të ndryshëm, si një për tyre është Ismail Kadare, që është me dërte shkëm, bash, Ismail Kadareja, i lutem Zotit të jetoj edhe pak, se pa marë parasysh vitet që i ka, po, me të vërtet ka një stil, një quhje, një fjalor, jashtëzakonisht të pasur, të bukur dhe të mirë. Edhe për autor të tjerë kam shumë, për ditën e alfabetit, për kongresin e manastirit, për shumë ngjarje historike që ne na përkojnë e sot e kësaj dite na bëjnë që mos të harojmë. Është një figurë e rëndësishme Gjergj Kastrioti. Pas të keni përfshirë, do më thonë, shumë ngjarje të rëndësishme të trishta të cilët kanë ndodhur në Maqedoni dhe jo vetëm, pra gjithandej, dhe i keni shkruar fenomeneve të ndryshme, por në veprimtarin tuaj letrare, përveç poezive dhe trajtave të ndryshme letrare, ju keni një libër edhe të tituluar Kujtime, pra të tituluar Në përstinat e kohës, dhe i keni përfshi kujtimet. Por çfarë kujtime bëhet fjalë? Shiko, ky libër është thjesht u them fëmijëve të mi, kjo është jeta ime, kjo është qyteti im, kjo është vendi, qyteti ku kam lindur. Tetova. Gjatë viteve 60. Prej viteve 60 dhe aty këtu edhe përsëri po fus të një element përsëri jetoj në Shkup që 50 vjet. Aty i kam rrugën, shtëpin time, rrugën time, kaldërmat e Tetovës, xhamit, furat, ku ne shkonim edhe i qonim me tepsia, ushqimet, petat, tavat e ëmbëlsirat e ndryshme, atëherë nuk kishim një fur, ishte fur e qytetit. Janë gjëra që sot nuk janë askund, janë gjëra aq të bukura, janë adetet, kur them adetet, traditat, dasmat, si në përshtëpia, si kanë qenë, qëfar kanë qenë, në njërën anë, sepse unë kam interesant familje, nga baba janë shumë të pasur, nga nana janë sa do kudo pak ma ekonomikisht ma të dobët, edhe kret në mënyrë të sinqertë, të bukur, me syrin e fëmijut kam të reguar, në mahalën, rrugën tonë, gati 40 fëmijë kemi qenë, të nacionaliteteve të ndryshme, turqisht, shqip, maqedonisht, një, edhe nxënësve u kam thënë, një rom të kisha në mahalën time, edhe atë gjuhë do ta dija. Të gjithë fëmijët kemi qenë, kështë shumë bukur kemi jetuar, shumë bukur kemi kaluar, a fëmijëria ime ka qenë jashtëzakonisht e mirë. Kaloj në Foshnjore, pastaj e tregoj një mësuesen time, prej një Shkodrane, Ernest Kolici, atër kur ishte ashtu minister i arsimit, duke parë gjendjen tonë këtu dhe në Kosovë, se shumë rrëndë nuk kemi kuadër arsimore, edhe shkolla, le ma më tepër, i dërgoj 200 mësues, një për i tyri ishte mësuesja ime, Shkodranja Elena Pulati. Me Elena Pulati njësim, a dhe i vazhdoj në 8 vjeqare, aty i kemi një me të vërtet kompleks të patriotëve mësues. Baba im ka qenë një ndër pishtarët e parë në Tetovë, Zotë Nishefqe Cilimani. I njohër është ai.
me babën tim, ndoshta gjithë shokët e tij. Se si grumbulloheshin a ne fëmijët, nuk dinim asgjë, se përse ne, nanat tona të fëmijëve, ato mblidheshin burrat veç, andej gratë këndej ne fëmijët, kështu shkonim. Është një gjë shumë interesante, them një pastaj shkolla e mesme, gjimnazi, aty kam marrë pjesë për ditarit tim, se zakonisht kam ditarët e sot e kësaj dite. Keni mbajtur ditarë për gjatë jetës? Kam mbajtur ditarë për vitit të dytë gjimnaz, edhe tani në vitin e diçka të vitit të tretë, diçka të vitit të katërt, që më ka ardhur interesant në klasë, unë kam punuar në gjimnazin Zef Lëshmarku 40 vjet. Mm-hmm. Dhe duke i lexuar këto, unë kur kam qenë nxënëse me shokët e klasës, se shoqet, au, thënë sa interesant. Një retrospektiv ndjenjash, sa bukur. Ama, e ti nxënësi është nxënës. Jo që themi, a këto nxënës sot kështu janë, jo, mërë, jo. Çdo kohë nxënësi është nxënës. Normal, do njerë do të qeshe, do njerë do të... Para si do të lëvizet, do të plete, varet tani nga qëndrimi i profesorit, pedagogut, a din si të kaluaj këtë situatë apo jo? Absolutisht, po, sigurisht, ajo e bën edhe të veçantë. Si është, po. Sa bukur i keni përmbledhur pra të gjitha kujtimet në jetën tuaj, dhe jo vetëm edhe nga ditarit të cilin e keni mbajtur për gjatë jetës në librin Imra, e fundit. Edhe një gjë, nuk jam vetëm ato, prej aty madje studimet në Shkup, Shkupi, unë se si u inkuadrova në punët, Gjezef Lëshmarku, ngjarje, disa ngjarje interesante që kanë kalu në shkollë, në qytetin e Shkupit, dhe prandaj them, tetovat e Shkupit janë në këtë. Do të ndërlidhem me një thënje shumë interesante, ose me një fjali do të shkëpus nga Osho, ku thotë se ata të cilët krijojnë kujtime janë të gjallë, edhe ju e keni kultivuar këtë brenda jetës, e keni kultivuar ndjenjat, nuk e keni kushtuar rëndësi gjërave materiale, por gjërat të cilët i bartni gjithmonë me veti. Duhet të kaloj tek librin e tretë që e keni shkruar dhe e keni tituluar Kordele me rrëfime. Cila është ideja e kësaj vepre? Kordele me rrëfime është një përmbledhje tregimesh dhe novelash që bazën e tregimit e kanë të vërtetë. Mirë po, për shkak të privatësisë, unë nuk mora të tregoj ashtu direkt si kanë qenë, po them faleminderit letërsisë dhe artit të shkruarit. Aty nuk përmendi emra, nuk të vërtet, nuk përmendi mendoj vende, lumej, apo diçka që dikujt dikon tash. Kur do të lexoje dikushit do ta gjeje veten. Sigurisht, po, ka ndonjë element. Krejtësisht ndryshe. E tani ngjarje nga më të ndryshme, duke nisur që nga periudha para luftës së dytë botërore, thjesht unë nisim prej vetvetes time dhe familjes time. Domethënë kam rrëfime të familjes time, domethënë janë autentike. Po edhe këto të tjerat janë. Luftërat, ngjarjet shoqërore që kanë si kanë qenë familjet, shoqëria e ndarë në klasa, të pasur e të varfër, e pasaj ato ngjarjet të ndryshme që kanë të bënë brenda, raportet njerëzore, ndërnjerëzore, raportet familjare, raportet të të rrime në mes vete, aty kemi edhe dashurin, kemi edhe urejtjen, kemi ngjarjet të rënda, të këqia, si ata që nuk mundemi ta përjetojmë, faktikisht nuk mundemi ta durojmë, si jo vetëm mashtrime, jo vetëm, si të them, po, shkojmë deri në vrasje, deri në vrasje, deri në mendvrasje, deri në gjëra të ndryshme që kanë ngjarë dhe më kanë lanë një përshtypje jashtëzakonisht të madhe, ngjarje të ndryshme që janë brenda popullatës tonë, disa adete, disa zakone që me të vërtet, si pas meje, nuk janë në regullë, duhet të tërhiqen, duhet të hiqen, mirë po, ja, unë i kam prajtuar në këto tregime, dhe shumë gjëra të tjera që kanë të bëjnë me ne. E bukur, gjithë se cilin nga ne, pra të kontribuojë në formën e vetë dhe në mënyrën e vetë, gjithë të cilin e keni bëju përmes shkrimit.
Përveç librave, profesore, që e keni shkruar, përveç poezisë, novelave të ndryshme, ju edhe interpretoni poezi, por edhe keni interpretuar porala për fëmijët në kanalin tuaj Merita Abazi. Si erdhi deri tek ideja për të ardhur dhe tek kanali? Sa u pensionova, 6 mars të vitit 2022, atëherë, duke par vetën se s'mund të ri pa punë, a një patë e mbesat vazhdimisht më kërkonin për alla. Dy i kam në Gostivar, dy i kam në Teto, edhe dhandri im më tha, pse be tha, po vazhdimisht po mundosh, hap në një kanal, edhe jo vetëm këto të tutë, me një fjallë, apo të gjithë fëmijët, i da një bukur tregosh, pa edhe në cënë, si ti mi vazhdimisht më lucin, mëj profesorish, po për e diçka të gjithë të digjojnë këte. Se të gjitha veprat letrari kam treguar si pra dhe prandaj nuk e harrojnë. Kudo që të më shohin, a nuk e harrojnë me Danda Alighieri. Keni lënë gjurmë emocionale. Po. Edhe kështu hapëm kanalin, mirë, por nuk ishte lehtë, është të gjindet material autentik, original, jo se me vërtet prallat janë prallat, janë gjëra më e bukur që ekziston për fëmijë. Po, njëherë Anton Çetër e mora. Ai atë kemi babai i folklorit ton shqiptar. Aty, pre aty, mirë po më duhej tani ne, unë një herë i kisha rrante e vështirë dhe të adaptoj në gjuhën standarde, dhe pastaj ti tregoj, nuk them ti lexoj, se leximi është lexim, mirë po kur i tregon me ndjenja, unë kur e incizoj atë prallë, kretë mendoj se fëmijët i kam përpara edhe para tyre rëpej. Ju edhe i keni përpunuar ato? Unë i kam përpunuar edhe i në telefon, në këtë telefon, para me ndo i incizoj, nuk kam asgjë tjetër, po pensionere jam, që ka mund të bëjtë? Sa gjë e bukur, pra, fëmijet janë ajka e shoqëris, janë gjëja më e ëmbël, pra, ashtu si që cekët edhe ju se janë, të themi, e ardhmja e kombit, e ardhmja e vendit, pra, për të pasur një të ardhme të ndritur, ne duhet të kultivojmë ndjenja, të kultivojmë, pra, arsim, kultur, edhe të dëgjojmë gjërat edukative nga ne, dhe këtë gjë vërtet e bëni shumë bukur, dhe jo vetëm ju letërsinë artistike, pra, e keni interpretuar, të themi, në një farë forme. Qëfar duhet të ledzojnë fëmijët? Pra, duke pasur parasysh kriterin e moshës, kriterin e përshtatshmëris, kriterin e gjuhës, edhe këtu duhet i vendosim edhe prindërit. Pra, qëfar duhet prindërit ju ledzojnë fëmijëve të tyre? Cilën literaturë të ledzojnë? Shiko, unë jam nën e 4 fëmijëve dhe gjyshja e 2 mbesave dhe 5 nipave. Do të nisem prej vetë vetës, si prind, prej fëmijëris, i kam rritur me përalla. Përallat janë ato që e zhvillojnë dhe imaginatën e fëmijëve dhe dirin atë shkallësa që fëmiju ma veç fillon dal nga dal të mendoje në vetë vete dhe tip kur i paramendon ato, mu të paramendojsh, edhe i del kritisht një bot tjetër. Me antë të prallave të fëmiju bëhet një botë magjike. Për para vetës shef një botë magjike. Ajo botë magjike është plot e për plot. Me njerës, princër, princesha, mbretër, kulë qedrë aty ke edhe aty kemi gjera pozitive dhe negative mjaft. Mirë po. Pra ndej, se cili prind duhet të rije afer fëmiju të vetë. Nëse e lëshon për shembull kanalin tim për alat e natët, nanës, që sa do këto fëmiju i kupton, për nuk mundet kreti kuptojë, duhet se cila prall ka një porosi edukative. Sigurisht. Edukative. Dhe prandaj, unë nisem edhe u them si një, u adërgoj si një porosi, dhe të nisin me prallat e Ezopit, me prallat e Krilovit, me prallat më të bukurat edhe Naimi dhe Qajupi, ato i kanë mare dhe i kanë prej La Fontenit, i kanë përkthyer. Janë prallat shumë të bukura, sepse se cila prall ka një porosi, edhe porosia edukative është jashtëzakonisht e fortë. E dëgjon një prall, edhe të nuk duhet kështu të bësh, po duhet kështu të jemi, ja?
Nuk duhet të përleshesh, apo duhet të jesh shokun mos e lesh në rrezik, miku një jetë në rrezik. Ka shumë e shumë përalla të ndryshme që vazhdimisht e shtyn të madhin. Unë them, njeri i madh këtë duhet ta mendoj kur t'ia lëshon fëmijut. Ta merë edhe për vetëm, prallat nuk janë vetëm për fëmijë. Prallat janë edhe për të rritur. Ti lexojnë pralla. A do të ishte mirë profesoresh një metodë që prindërit të luajnë së bashku me ata, pra për ta ndihmuar imagjinatën e fëmijëve, ndoshta edhe për t'i plotësuar emocionalisht, sepse ata kanë nevojën edhe të luajnë ndonjëherë prindërit, ta krijojnë një lloj miqësie edhe ti ilustrojnë ato prallla, do të ishte e bukur kjo? Shumë bukur do të ishte. Unë përsëri nisi me nipin tim. Nuk di sa shpata i ka në shtëpi. Edhe djali i vazhdimisht po i bie diçka. Kjo shpata e kujt është? E Skënderbeut. Po kjo e Gjergjit Lezalis. Hajde të luftojmë tash. Kush si çka më po unë do të jem tash një ushtar, armiku ti je i fort. Faktikisht kështu zhvillohen ato ndjenja, emocioni. Prindërit duhet të luajnë me fëmijët e tyre, të bëjnë diçka që t'ua zgjojnë interesin. Zakonisht, po, aty është shumë interesante edhe të krijojnë atë atmosferën e bukur të një lufte, se si lufton, se si fiton, se si... Shiko, unë thjesht them në shtëpinë time kam shumë gjëra. Film shoh çdo ditë me fëmijët, me djalin, se si prindërit duhet të bëjnë çmos që fëmijët e tyre njëherë të dëgjojnë, kur do t'i dëgjojnë, kur do t'vinë në moshën e të lexuarit, atëherë të japin të lexojnë. Në ditët e sotme, unë shoh diçka tjetër. Telefonat, celularët të japin fëmijëve. Edhe pse parolat, profesoresh, janë ngjarje imaginative, por është mirë që, domethënë, t'i u lexojmë, t'i dëgjojnë fëmijët edhe të rriten, pra, duke krijuar teori për botën, sepse besoj se ju ndihmon që të krijojnë teori për botën për fëmijët. Krijojnë, si jo. Për shembull, pse thash për para ke personazh negativ dhe personazh pozitiv. Tani, duke i shikuar, janë edhe filmat vizatimor. Mirë po, ato filmat vizatimor janë të mbështjelluara dhe të ngatruara edhe me personazhet të tjerë. Pa marë parasysh, nisem pre asaj se më mirë është një prallë originale të dëgjoj, se sa këto që janë të shtuara e asaj edhe mënyra e rëfimit. Gjuha është shumë e rëndësi, se si të tregohet, si rëfet, si e dëgjon fëmiu. Duke e dëgjuar gjuhën, e mëson edhe gjuhën, kënaqet me prallën. Të shprehurit, përfiton fjalore, kështu me radhë. Së fundmi, po punoni për përmbledhjen e dytë me poezi, dhe më lejoni këtu t'ju përuroj, sepse pikërisht sot ka kaluar në Ministrinë e Kulturës, edhe uroj që t'ju mos t'ju pushoj pena së shkruari për të pasur nga letërsia juar për të lexuar edhe fëmijët, por edhe në të rriturit. Dhe keni tituluar Dashurin ja fali pranverës. Çfarë keni trajtuar në këtë libër? Ja, në këtë libër janë me të vërtetë momentet shumë të rëndësishme që i kam kaluar unë këto vitet, dy vitet e fundit. Duke i parë ngjarjet si në botë, si këtu. Ngjarjet të ndryshme që e bën njeriu të pikëllohet në moment. Po ka edhe ngjarje që gëzohet. Do më thanë edhe këtu ke poezi të motiveve të ndryshme. Poezi me motiv erotik të dashurisë, poezi me motiv patriotike, poezi me motive sociale, poezi me motive të ndryshme, ku trajtohen disa gjëra që, kur them trajtohen, ne nuk mund të trajtojmë asgjë, po rrëfehen. Rrëfehen dhe kërkohet ndihmë me një fjalë. Për këthenin ndjenjat. Ashtë. Me atë që ne, si poet, i shprehim, nëse ka veshë, që e kupto. Atëherë, do t'ishte mirë të me dojmë për këto vargje që jo vetëm unë, po të gjithë ne si poet, kur marim dhe shprehim diçka që ka të bëje me në përgjithsi për të armen e kombit tonë. Profesoresh, pas kësaj bisede ka shtë këndshme, në befasisht kemi ardhër edhe në fund të këti emisioni, por para se ta mbyllim, keni diçka për të shtuar në një mesaj? Ka, si për herë, kur më pyesim për këtë, unë them të kultivohet gjuha. Gjuha është numër një. Nëse kultivohet gjuha, atëherë
do të dihet njeriu edhe për veten e tij. Gjuha e tregon identitetin. Atë prandaj duhet ta ruajmë identitetin tonë. Atëherë shumë faleminderit që ishit prezent në studio. Ju faleminderit përtes. Të ndëruar shikues, këtu jemi në fund të këtij bashkëbisedimi me shkrimtarën Merita Abazi deri në emisionin e ardhshëm. Miropafshim.